është i pafuqishëm Bashkimi Me një Evropian komision apo ndërtimi. kërkon që thjesht ketë marrëdhënie të mira edhe me Serbinë? Po si duket, bazuar në këto 10 vitet e fundit, çka do që bën Serbia, i falet. Dhe kjo po vazhdon ende. Edhe është, nuk është diçka e re, edhe unë mendoj që shikoni, në 2013, më duket, mos jam gabim, është aneksuar Krimea nga Ukraina. Në 2014. Edhe unë isha në Këshillë të Evropës atëherë. Edhe më shumë ishin të shqetësuar evropianët për ndjenjat e Rusisë sesa për katastrofën që i ndodhi Ukrainës, e kuptoni? Kështu që këto gjëra ndodhin kështu, në këtë kontekst. Janë kalkulimet specifike. Para mendoni, para 10 vite ne kemi biseduar për një lidhje me gaz si prioritet nacionali një shteti më të rëndësishëm evropian në dëm të marrëdhënieve transatlantike. Vetëm para mendoni retrospektiv se çka ka ndodhur. Domethënë një jo vetëm një shtet, por shumë shtete evropiane ishin në shërbim të jo në mënyrë direkte, po indirekte në shërbim të politikave ruse. Pra shumë zgjedhje në Evropë janë ndikuar, apo rezultatet e tyre janë ndikuar sa i përket ndikimit rus nëpërmjet politikanëve të korruptuar në të gjitha forumet evropiane, duke përfshirë asamblenë, Parlamentin e Evropës, dhe në fakt shumë politikanë janë zgjedhur me paret e Moskvës, me tollat e Moskvës për të bërë antar të këtyre trupave. Pra ne kemi pasur një politik të cilën në retrospektivë analizojmë ishte e tmerrshme. Dhe kjo, Kosova ishte viktimë e këtyre politikave në të kaluarën. Pra, kur ne kishim marrëveshjen e Brukselit, Serbia i shkelte të gjitha marrëveshjet, Bashkimi Evropian të gjitha këto e luajte, si them, e luante politikën e makushit, që kinse nuk shë asgjë se çfarë po ndodhte.